Jemi këtu në Session Studio, do të flasim për situatën politike, do të qëndrojmë te Partia Socialiste sepse aty është lajmi tek ajo çfarë ndodhi dje në asamble dhe kam kënaqësi të kam deputetin Petro Koçi, sot e Koçi kënaqësi të kam në studio. Çfarë gjëra? Surprizë në asamble apo asgjë surprizë, diçka e diskutuar, e menduar më parë? Lëvizjet, propozimet? Nuk mendoj se kishte surpriza, por kishte zhvillime të pritshme, në kuptimin që Partia Socialiste është një parti ndryshimesh, kështu që mendoj se u bën ndryshimet e dura, por nuk janë ndryshime për ndryshim, janë ndryshime me këmbë në tokë, që do të thotë të bazuara në kombinimin e përvojës me figurat e reja që vinë në parti për dhe në qeverisë. Kjo thënë një figurë historike dhe që do duhet të garoj me deputet tjerë, sepse si pas asaj çfarë tha Rama, tashmë ju nuk jeni në listë të sigurt. Jo, duhet flas njëherë për ndryshimet që bën dje. Pra në formimin e kryesisë së re, në ndryshimet në leadershipin e qarqeve, pra të drejtuesve politik. Kështu që unë mendoj kemi një skuadër e cila i ka brenda të gjitha, dhe traditën edhe risin, edhe imazhin tradicional dhe atë modern. Unë e kam thënë prej kohë që Partia Socialiste është partia më tradicionale dhe ndërkohë është partia më moderne në vend. Përfshirë dhe po themi këto teknologjitë digitale apo sistemet moderne të kohës të komunikimit, në cilat Partia Socialiste gjithmonë është, po themi, lidera. Në qarkun e fjerit, si deputeti aty qarku, Si fjerak, shiko, vjen Berinda Balluku, çfarë do thotë për fjerin? Përpara se të vinim në mbledhje, unë e patë menduar që një figurë si Balluku, sigurisht që Dibra është e rëndësishme, por për shkak numrit të deputetëve që nxjerr, po. Për shkak dhe të rritjes së saj të madhe politike dhe sidomos të peshës qeverisë, besoj se i takonte të vinte në një qark, po them, më të rëndësishëm nga pikpamja elektorale. Kështu që ishte një gjë që doli brenda parashikimit tim. Sigurisht që qarku çfarë ndryshon për fjerë? Zgjedhje... Ndryshon gjë për fjerë? Shiko, gjithmonë kur ka ndryshime vjen një energji e re, edhe kur bën, po themi, ndryshime qarkulluese, Jo më kot ka qenë kjo metoda e dikush me qarkullimit, sepse duke ardhur njerëz të tjerë, fillon edhe marrëdhënia me strukturat dhe me individët, ndryshon, merr një energji tjetër, dhe pa tjetër që ka një ndryshim, sepse çdo, po themi, individ ka profilin e vetë, pra ka qasjen e vetë, ka stilin e vetë. Kështu që në mendoj, si që pati ndryshim nga koha kur ishte Gramoz Ruçi, po themi, përgjegjës politik, dhe pastaj me Taulantin, sigurisht që dhe tani do ketë një ndryshim, dhe që mendoj do e ndryshime pozitive. Duke qëndruar tek Tirana, duhet të pyet sepse ka të roqë pak vëmëndje tre drejtues politik në Tiranë. Pse? Po, është sërish te normale. Dëman... Se dikush mund thotë dhe janë thënë që është për letimi për të markuar Erion Veliaj. Për mos i lënë shumë pushtet Erion Veliaj. Tani, të dy të deleguarat politike nuk do kenë punë të markojnë Erion Velin, por të markojnë fushatën elektorale të Partisë Socialiste. Dakor, ne posilëm gjitha zërë, që farë thuhet? Mendoj se kjo është një, po themi, ky është një zhvillim i cili edhe njëherë shpjegon që Partia Socialiste është ekonomike në vendimet që merë. Duke patur parasysh peshën e madhe që ka Tirana, është krejt normali që të mos kishim tashmë vetëm një njeri si përgjegjës politik të gjithë fushatës, por të kemi tre. Pse nuk e bëhet kjo në Fier, se Fieri ka është çaku i dytë me më shumë mandate ose në Durrës, që të kishte 2-3 deleguar. Po pra, mund të ishte një zgjidhje, nuk e di, por në rastin e Tiranës kemi bëjmë me një, jo thjesht me një, po themi, ndryshim